Bravo njerëz, hajde more, hajde. Ishte u gjetur në këtë ditë të madhe, në këtë ditë speciale. Brava. Çfarë mrekullie. Sa bukur, ha? Brava. Sa bukur është. Njerëz, atëherë jeni mirë, brama, mirë brama. Stop, se më dua me Leonin në emër të redaksisë, në emër të gjithëve të orë gjithë, vëllezër e motra musliman, gëzuar Fitr Bajramin. Gëzuar. Zoti ju pas pranua gjërimin, lutje tuaj dhe pat që dal të pastër. Inshallah ju është mbyll dera e xhehenemit dhe hapa e xhenetit. Ka një arsye pse jemi mirë, po eci mirë, sepse njerëzit janë kthyer besimit në Zot, njerëzit janë kthyer dashurisë me njëri tjetrin. Gëzuar të gjithëve. Gëzuar. Egzojna nënën Shqipëri ka fjalë. Po flitet për një bashkim, ndoshta të mundshëm, ë, mes po me vota kanë bërë një moratorium anketim dhe ka dalë 80% e shqiptarëve duan që të bashkohet. Duan që të bashkohet Shqipëria dhe Kosova. Jo, duan. Përpara. Yes. Duan. Edhe unë për vete jam super pro. Je pro. Yes. Të bëhet edhe njëra harta e madhe, siç e kanë romakët, rusët, e kanë një hartë. Unë jam kundra. Çuditërisht. Ç'është mendimi jot? Jo. Pse? Po s'un kam gjys benefisit tani më të bashkohet. Dakor, dakor. Jo, un jam kundra, po them pse jam kundra? Pse vetëm Kosovën? Po pse tokat në Maqedoni, në Balin e Zi? E këtë poshtë pasaj deri në Ka Rusi pra thash një hartë 1800 një marë. Sa shumë nga jeta. Ja, të lutem. Prej Preveze, e di ku është Preveza? Në Leqet Hotit, prej Tivarit Manastir, anë në kanë Shqipnia ky vend. Ja, pse mos jemi domethënë, e kupton apo jo? Moj Shqipni. E mjera Shqipni. Dere, shiko, kush nga ka qitë, me, temi realist, me kryu një nga qitë në këto konferencat ambasadorve, Berlin dhe Paris e tjere tjere, për dhe vetë nëse kemi qenë më pak armiq të vetës. Nëse të mos balakatemi, e, mi mbrëma për shëndetim, mi se vini sot në rëstotu në glanë. Haj, mi mbrëma shqiptar, ju rujtë zotin gjithve. Inshallah. Uroj që të keni ngrënë një drekë të mirë Bajrami sot, të keni festuar, të jeni me njëri tjetrin sepse marrëdhëniet në farefis, po, që ta dish, marrëdhëniet me njëri tjetrin, po, është bazë për na dynjosh, kusht, pra që të shkosh mirë me njëri tjetrin. A, të morsh atë gjë. Mos jesh u për toka, për tarë. Jo, vllaj me vllaj, nona me motrën, no, motra me nonën, qit për shtëpi e njonin, ndro gardin këtë tjetri, na dynjo do përgjigjeni. Marrëdhëniet farafisore për kini parasysh pra, për gjithë ju që besoni, keni për të tyrë t'ja thoni atyre që akoma nuk janë afruar në besimin me Zotin. To janë pamet që sot ishte falja e Fitr Bajramit. Një gjë e bukur, gjë e mirë, ishin shumë. Këtu jemi në Elbasan, është për Elbasani, se njofta imamin Elbasani. Oke, atëhera, kalem në një situatë. Një shoku im, gjatë kohës që faleshim xhami, kishte mori papagall. Po ja them mermet e shiqit mos e nga të shokët. I se kom. Kishte marrë një papagall si kafshë shtëpiake. Po, për qejf në vet, ka pasion peshkimit, kishte pasion gjërat, ja kishte marrë dhe papagall. Ka pasion për shkimin dhe ka marrë papagall. Ki ka pasion e peshkimin, makinat, celularët, me styret, kuptoj që kishte gardelina kanë shtëpi me të drejtë. Tash i hypi pasion për një papagall. Për papagall. Nga ato që flasin apo nga ato që s'flasin? Nga ato që flasin, që të shërbejnë e gjitha dhe unë po i them... Pas ka përkilon gjithë pasionet e tjera. Edhe po i them sone nga televizori. Mos e merr me veten peshkim plak se... Po pusho mërë pusho... Po pusho mërë lene mërë... Po mos i fonë mërë peshkot. Jo, pse po ja them sone dhe këte? Që ti duhet të arish me papagallin këtë veprim. Shikojnë e pak ju lutem? Oke. Atë morë shatë kejgjën. Tim kokër të shpinës. Tu pa televizor. Edhe shef stopin. Papagalli që të shje. Edhe shef stopin edhe... Ma dje me sjepi që ka të hape dhe birën. Birë pa alkohol. Pa alkohol birën. Pra? Shive e shokjan kra. Erdi kë. Erdi kë që e patatinat. Erdi kë. Ose shgoca, e më duke se shumë e vogël për shokjë. Ose e bia. Erdi kë që e patatinat, ja. Jo, e di qarë. Djali im është duke pak në momente, kur i them njerë, o babë, si të qikuj, ose më si të një gjë. Sharuj, papagall, për papagall. Të blej papagall, kom dhe... Papagalli me kovë, të tjeluj me kovë. Ja, ka gjomë të bugur? Krye vepë. A të morë të tjeljë. As një sa për vete. Jo, për që, a janë da me këto punër, e.
Jam dame. Kesh i papagallshu që t'sjell patatinat, çro tavolinën. Kujto. Po me hunger. Ti mua bëhet kur jemi rrezik. Votostin. Ora do votostin. Ndërsa ky tjetri ose stop. Rasti që do flasim tani është një miku jon, i timit dhe i gentianit, i imit dhe i gentianit, pardon. I cili kërkon të punsohet në jug gjatë sezonit turistik. Sidomos për restoranti që shesin shumë sallat greke. Po. Kush e shikon, mund të shkruaj në inbox ose në numrin tonë 067-220-88-88. Sallat fshati. Greke, greke, se fshati është ndryshe, po këtë greke, se ne me djathë kena ongër gjithë jetën, po pse i thënë greke, po varja. Digjeni, mund telefononin, ta merrnin punë. Shive që i bo kastravetit, është i shkathët punëtor, regjia? Oke, okay. Jate. Ja. Kualitet shërbimi pas. Mrena standardeve? Sa ato që e qërojnë në fikë dhe elën e vizje shime. Bardhë, kastraveti bardhë. Pra, salat greke. Rendimentin e ka 100 kg në ditë. Sa? 100 kg në ditë. Po në orë, sa duhet bëj? Ai, bo diku ke 8 orë pune, dhe më thonë diku... Diku ke 12 kile në orë. Në orë. Po. E kuptoni se çfarë bëmë 12 kile kastraveca? Ku bën dot çepën dhe domaten? Çe? Do të ndru dhëmbët. Do të ndru frezën. Kastravec, patogjon, çka ka tjetër më gjë? Patate. Patate. Pra, me merrni në punë një në restorant kuzhinë, keni 3-4 asortimente mrena. Na çerumë. Ja, janë kështu për të çerumë. Edhe këto dyqane për shkakun që kanë lëngje frutash me mollë, me çfarë repa. Po, më kastoja. Mund ta punoni, kështu mund ta punzoni edhe atë. Sa grumbulli mrapa që ka për t'i bërë. Gjithë ato do t'i marrojnë në fund ditës ai. Jan përzija di speca dhe kastraveca. I ndan kë. Atë por sa sjellën. Kupton? Quhet proces i automatizuar. Ja këto kohë moderne. I ka këto dy të parat me përzije diamanti. Ky dhe kastori. Kastori, alo. Alo. A do bëjmë në një gjë? Ja, ka tjetri, punon. Ja, ne era tu me nu për turizmin, ju qarë më bëni. Kthejemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Po ju lutem, bravo. Montaka. Atëre, sot do të tregojmë një histori në fakt abiçme. Një histori ku jo më si rradh herë në fakt, sepse tek e tek ekspert, avokat, njerëz kanë folur tek ne, po në këtë situatë kur gazetari Gent Angjëllari ju a shpjegoi, u bën bash dhe kanë folur. Pra, sot në Kushtetutën shqiptare, në Kushtetutën shqiptare është Neni 34. Po. Që flet qartë të pasër, pra një person s'mund të dënohet dy herë për të njëjtën vepër penale. E njëjta vepër penale. Penale mund të jetë vjedhja, vrasja, tregtia, për një vepër të ndryshme. Pra, kur fakti është i njëjtë, pra është penale, është vrasje, vjedhje, droga, ku diun çfarë tjetër, nuk mund të dënohesh dy herë për të njëjtën gjë. Pa çka se analiza ose padia mund të jetë brenda e laburuar, e shkruar në shipe ndryshe etj etj. Pra, fakti juridik është i njëjti është vepra penale. Kjo, jo vetëm Shqipëri në fakt, kjo është unifikuar në gjithë botën, në Konvendin e Drejtave të Njeriut, që s'mund të dënohesh dy herë për të njëjtën vepër. Se i bide që sa dalin njerëzit i marrin dhe t'i arrestojnë prapë. Pra, ti në qofë se kryen një vjedhje, ku diun, del nga burgu të kapin prapë, dënohen prapë për vepër, del nga burgu të kapin prapë, ka një zinxhir të pafund të kësaj historie. Për sa kohë ti e ke kryer dënimin, e asaj që ke bërë, mbarojnë punët e tua, ti mund dënohesh për një gjë tjetër të re që krye. Kjo është historia në fakt e dy vëllezërve që në Itali u dyshuan për trafikim të lëndëve narkotike, jo grupi strukturuar kriminal. Pas përgjimeve, policia vërtetoi këtë, policia italiane nëpërmjet gjykatës i dënoi të dy. Mbaruan dënimin dhe dolën. Kjo ka ndodhur në 2017. Yes. Yes. Dolën nga ajo çka kishin për të vuajtur, më pas në Shqipëri i hapet e njëjta vepër penale për heptim. I kërkojnë ekstradim Italisë, Italia thot Bologna, gjykata e Bolonjës thot zotri të Shqipërisë, të nderuar zotri, duke njohur dhe fashikullin, nëse më sa dosin e këtyre personave thot, këta persona për këtë akuzë që keni ngritur në Shqipëri doni të dënoni, kanë vuajtur dënimin në Itali. Pra nuk pranoi ekstradimin e tyre në Shqipëri, Italia, kështu se, oh, si valgono legoze. Ndërkohë, njëri nga vëllezërit, pikërisht
për atë që do flasim sot, flet Bashorti, a di sepse ai është ka të pamundur ka 11 muaj në arrest, ikën në Spanjë për çefin e tyre. Spanja, po, për pushime e ndalon sepse këto kishin bërë kërkim, ndalon dhe ekstradon Shqipërinë, duke mos njohur ndoshta mirë fashikullin, por në shkelje të hapur në fakt të gjithë kombentave. Nuk shkonte dot në Dubai, në Dubai si shumë çuna të tjerë. Pra, këtë është problemi. Por habia më e madhe është kjo që megjithëse u dënuan të dy, për njërin nga vëllezrit, pra për Kunatin e zonjë që do flasi, nuk ka nisur ky procedim, vetëm për njërin. Pra në veprën penale ishin të dy. Të dy. Janë dënuar të dy njësoj? Po, njësoj. Vetëm për këtë. Ktu në Shqipëri ka hapur çështje vetëm për njërin. Cili nga këta dy ka pas lek më shumë? Se aty i hapet çështja. A thua? Po. Of course. Kjo është histori absurde që ne dy u trajtojmë sot atë çka u paralajmërova ose u thash mbrëm. Është një abi, është një absurd, ekspertët flasin, konventët flasin qartë pasër, po ja që në këtë vend nuk pika ujë konventat, vika një moment as të drejtat e tua, apo dosja me kush e di sa faqe ardhur nga Italia që thotë zotri, nuk ju ekstradojmë dot sepse ka vuajtur këtë dënim, është dënuar për këtë verë që ka bërë dhe pikë dhe mbaroi, pra ka pasur përgjime telefonike, kopsitur dosja, gjitha, dhe bën atë që meritonin të bënin për shkak të veprimit që kryen. Këtu, aha, tu janë hesapet me Shqipërinë. Me gjithë se, janë hesapet me Shqipërinë. Kemi dhe aderojmë dhe jemi pjesë institucioneve europiane me integrimin tonë në Europë si gjykata, nivele ushqimore, standarde policeske, apo komisariatesh, apo spitalore, apo këtë gjithë çfarë tjetër, jo pak herë kemi treguar që nuk jemi të tillë fare, sepse brënda nesh, është ai shqiptar që na plasi i nesër çak po Italia ne gjen punët tona. Aq më tepër gjykata e Bolonjës që s'është lajë. Ka një konventa e Bolonjës apo karta e Bolonjës për studentët, po për studentët. Pa dhe pa të ne kemi fshirë. Kjo Bolonja, kjo. Ne kemi fshirë me ndërtej. Ikare, pe ike më të. Hapi i parë. Përshëndetje Mr. Stopet, unë këtu në dorë kam Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë ku në nenin 34 të saj thuhet që një person nuk mund të dënohet dy herë për të njëjtën vepër penale. Është qartësuar plotësisht tashmë në Kodin e Procedurës Penale kur thuhet ndalohet dy herë për të njëjtin fakt penal. Fakti penal dhe akuza ndoshta mund të jenë mos të jenë e njëjta gjë. Por e rëndësishme është që askush nuk mund të gjykohet dy herë për të njëjtën ngjarje e cila përbën faktin penal. Në parimet e përgjithshme të gjithë së gjykuar dhe legjislacionin shqiptar si tërbotrori që nga koha e latinëve, parashikon që gjeja e gjykuar për të njëjtin fakt penal nuk mund të ndodhi. Dhe këto parashikime janë në nenin 34 të Kushtetutës dhe në nenin 7 të Kodit Procedurës Penale. Një çështje penale mundet të rishikohet vendimi vetëm kur del një provë e re, por ka një dallim të madh që me kusht që të mos rëndohet pozita e të pandehurit. Pra, ka një kontroll dhe vendimi gjyqësor presupozohet që është ligj, madje në një vendim të gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë është thënë se as kuvendi i Republikës së Shqipërisë nuk duhet të nxjerrin ligje që bien ndesh me vendimet e gjykatës së formës prerë. Pikërisht këtë absurditet ne do të trajtojmë sot në emisionin Stop ku një i ri nga Shqipëria i cili prej vitesh jeton në shtetin italian dhe ka kryer një dënim për llogari të shtetit italian po bën të njëjtin dënim edhe në Shqipëri. Fillimisht ne juftojmë të ndiqni intervistën e bashortes së tij, e cila kërkon ndihmë nëpërmjet emisionit Stop, sepse kjo familje e re kanë edhe një vajzë 5 vjeçare, ku sot ajo ka ditëlindjen dhe nuk mund të ketë pranë babain e saj. Shumë stres, sepse në rradhë të parë është një gjë e padrejtë, në rradhë të dytë një fëmijë kaq e vogël nuk e kupton gjithë këtë mungesë të kaq shumë muajve të babait. Ndërkohë për mos të folur dhe për në punë nuk po shkon, ne kishim një aktivitet, është ndaluar. Janë gjithë probleme që ka pruar shumë probleme. Çfarë kërkon nëpërmjet kamerës e emisionit Stop dhe pse po e bëni publike? Po e bëj publike sepse është një padrejtë në 100% dhe dua që të dali lirë sepse nuk kanë të drejtë të dënohet dy herë për të njëjtën gjë. A zbatohet kjo drejtë në praktik? Sigurisht që ka raste interpretimi, raste të cilat, me thënë të drejtën, janë shtuar dhe ndoshta ka nevojë për një qëndrim njësus apo nëse ka një qëndrim të mbarshëm dyshues të gjykatës së lartë të Republikës së Shqipërisë. Tani ai duhet të bëjë të gjitha gjërat nga fillimi për një gjë që e ka kryer. Po, ai duhet të dalin sallë të thotë po.
Jo, po, jo, jo, pra, pra jo. Pra të marri dhe njerë avokat nga fillimit, i filloj historive me çështje gjyqësore për çështje që e ka kryer. Do flasi avokati që e ka mbrojtur në Itali, thot, au, au, habitëm, çok, me çok, si. Au, me çok, po, me çok, me këtë, me këtë. Flet bashortja e njërit nga të ndaluarit, pra nga dy vlezë që u dënuan në Itali. Pra atë që ju thash është absurd që për vllajin tjetër nuk është hapur. Dhe uroj se duke thënë kështu ndoshta ju çojnë mend kapnit e tjetrin. Pra, a dia që është ngritur nga pala shqiptare, nga drejtësia shqiptare, është vetëm për njërin, ndërkohë që ata kanë qenë të dy. Ndiqeni pak. Është prokuroria e posaçme kundër korrupsionit e cila ka kërkuar që zoti Zef Gjergji që të kryej dënimin për erë të dytë për të njëjtën vepër penale. Në arrest ka 11 muaj dhe akoma nuk kemi mbaruar. Të gjithë avokatët si në Itali dhe në Shqipëri më thonë që nuk duhet të ridënohet sepse ka mbar formën e prerë për të gjithë kërkesa që SPAK-u kërkon. Për një arrest, më mirë një estradim jo korrekt për bashkëshortin tim. Flitet për një dënim i bërë në shtetet italian, i cili ka përfunduar, ka marë vendimin përfundimtar, dhe Shqipëria kërkon të arrije stradoj për të arrije dënuar për të njëtën qështje. Do ndalemi tek një detaj tjetër, me këta akuzë është edhe vllai i bashkëshortit tuaj, që ka të njëtat vepra penale të njëtën dënim. Për vllain ose kunatin, a ka funksionuar e njëta linjë si që po funksionon me bashkëshortin tuaj, pra të jetë ekstraduar në Shqipëri për interes të SPAK-ut? Jo, nuk është ekstraduar. Neve në janar, më saktë 23 janar, në ka ardhur estradimi në Itali. Për të dy, dhe brënda dy diteve nga gjukate italiane nuk është lejuar estradimi për arsye që dënimi ka marrë formën e prerë dhe nuk lejo të rëgjukohet. Po si u bëj mundur estradimi i bashkëshortit tuaj në Shqipëri? Çfarë ndodhi? Estradimi u bëj mundur nga një shtet tjetër në Spanjë. Ne mbas dy javë ulëtojmë në një shtet tjetër dhe nga Spanja jepet leja për estradim. Shpeshherë, gjukatat për të quajtur një fakt të ndryshëm penal fusin një akuzë të re. Por thelbi i përcaktuar është i qartë. Fakti penal është i njëjtë, pavarësisht nga cilësimet juridike që mund t'i bëjë një prokurori apo një tjetër. Personi një herë vjedh, personi një herë vret. Në rast të dënohet për këtë gjë, artificat e shtetit janë të paparashikuara dhe të papërshkruara në parimin e gjës gjykuar. Ka shumë shqiptar që ka filluar procedimin penal në Itali, ka filluar procedimin penal njëkohësisht edhe në Shqipëri. Kjo do të thotë që shkelet të rënd një nga parimet kryesor të drejtës materiale penale, gjykimi dy herë për të njëjtën vepër penale. Dhe ç'është më e tmerrshmja, në Itali është dënuar 8 muaj, ndërsa në Shqipëri ka 11 muaj që pret gjykohet. Pra, kjo është për Tiranë murit me kokën, kupton? Atje kanë dënuar 8 muaj arrest shtëpie. Tu ka 11 muaj në burg. Para burgim që llogaritet që është 1.5 ditë. 1.5. E kuptoti? Pra ka sa i bie më 84. Një vit e gjys. Ka, ë? Një vit e gjys, një vit e 7 muaj. Po, burg. Burg tu. Do. Burg. Pa dalë akoma në konkluzion pala shqiptare. Ti di çfarë do thot para ju do të dënohesh edhe me 8 muaj. Ergastrolo. Për ktheja pak. Po, përjetshëm. Ashtu da. Pra dy vëllezrit. Zefi janë dënuar në 2017 në Itali për lënd narkotike, trafikim të lëndve narkotike, jo grupi strukturuar kriminal. Qartë pas. Pas një ndjekje të policisë nuk e kanë ndaluar, ata dyshojnë që kanë hedhur diçka ndër dhënë, se puna tyre e kanë kryer. Për telefonik, ore nuk po hyj pse u dënuan. Nuk janë kapur në flagrancë. Kaq mbaroi iku janë dënuar atje. Për këtë gjë që po hetohet sot njëri ka. Ka vendosur 8 muaj arrest shtëpie. Po. Flet dhe avokati italian thot. Si ka mundsi thot? Për çfarë? Shiko, një hetim penal mund të hapet nëse ka një element të ri brenda, po, që në hetimin që ka bërë Italia ka anashkaluar këtë gjë, apo është kjo lidhje, apo është okay, kjo kujtë prova të reja. Po, dhe mund të rihapet, sepse është e njëjta bazë, pa personi si kasi të burgosur e ka 70 euro minimumi dita trajtimin. Ky ka 11 muaj që rrin në burg kot më. Vetëm ky, se sa ka të para burgosur që rrin. Paskaron telebingo këtit. Okej. Dijeni pak. Do ndalemi tek faktet dhe argumentat ku do të tregojmë këtë ngërç në drejtësinë shqiptare. Do të zhvendosemi në Itali. Dy vëllezrit Zefi u akuzuan nga shteti italian në vitin 2017 me dyshimet për tregtim të lëndve narkotike.
Akuza bazohet se në datën 25 janar të vitit 2017, dy vëllezrit Zefi nuk i kanë ndaluar policisë rrugore. Më pas, ata janë ndaluar nga policia, por në makinën e tyre nuk u gjet asnjë gjë e dyshimt. Autoritetet italiane lidhin këtë ngjarje me gjetjen e një sasie lënd narkotike të braktisur në rrugë po atë ditë. Për këtë arsye, këta persona janë vënë në përgjim ku vërtetuar edhe dyshimi. Në të njëjtën kohë, janë njoftuar edhe autoritetet shqiptare sipas marrëveshjes së dy vendeve, ku edhe në Shqipëri për vëllezrit Zefi u regjistrua një procedim penal nga informacioni i mbërritur nga shteti italian. Avokati i Zotit Gjergje Zefi na shpjegon të gjithë situatën, madje ai pohon që drejtësia shqiptare ka kërkuar në drejtësinë italiane ekstradimin jo vetëm të Gjergjit, por edhe të vllajit të tij, por shteti italian, duke u bazuar në gjën e gjykuar, e ka refuzuar kërkesën e shtetit shqiptar. Buongiorno, sono l'avvocato Giambattista Scalvi. Përshëndetje. Un jam avokati Giambattista Scalvi dhe kam asistuar në mbrojtjen e vëllezërve Zefi me procedimet penale në Itali. Jam vënë në dieni që në Shqipëri Gjergj Zefi është duke u gjykuar për të njëjtin fakt. Për mendimin tim, gjykatat në Shqipëri nuk mund të jenë kompetente për gjykimin e kësaj çështje, sepse kemi të bëjmë me të njëjtat materiale që janë gjykuar në Itali. Autoritetet gjyqësore italiane kanë kualifikuar këtë vepër penale si bashkëpunim i thjeshtë dhe jo në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. I njëjti fakt është gjykuar edhe nga gjykata e apelit në Bologna, ku është refuzuar kërkesa e ekstradimit për këtë shtetas drejt Shqipërisë, për arsye se kemi të bëjmë me gjën e gjykuar. Jam shumë i habitur se si gjykatat në Shqipëri vazhdojnë të gjykojnë të njëjtat fakte, të njëjtat materiale që ka gjykuar gjykata në shtetin italian. Sigurisht në këtë moment janë plot njerëz që na ndjekin, që janë ekspertë të fushës. Si ka shku tekë spaku këtë skuptim? Diku. Se spaku është po si ka shku, domthonë kjo është vepër e lehtë penale, e kuptoj, e kanë lënë të arrit shtëpi sepse e kanë parë të arsyeshme ato. Kjo ka vajt me spak murmur, pas avajt, po pse shkon? Nebis idem është e drejta në konventën e drejtave të njerëzit, që nuk ma mohon dot njerëj kurrë mua. Mua ty dhe të gjithëve që po na ndjekin. Po thoya për këta ekspertët e fushës që janë duke parë. Dikush është duke pi ujë, thotë se ju tha goja çapot kështu më real. Si ka mundsi me vërtet kanë këto çunat? Çuni mund ta ketë magjistrata. Hajde, hajde këtu thotë, hajde dëgjoje. Ja një gabim që ti zot ta bësh kurrë, domethënë kur është gjykuar për diçka dhe ti vazhdon prap ti mshosh pa asaj gjëje. Ndërkohë që jo, flet avokati, flasin ekspertët. Ajo që u thash, nuk ka asnjë provë shtesë. Pra nëse Semirin Begentianin që i kanë dënuar për trafikim të lëndëve narkotike, nëpërmjet përgjime telefonike të shtetit italian, u kopsi dosja, u dënuan me kaq e kaq e kaq, mbaroi kjo punë. Pra, nëse pala shqiptare ka interceptuar ose ka gjetur një marrëdhënie tjetër ku mund të shërbejë si grup i strukturuar kriminal apo sasi të tjera lëndë narkotike, po mund të ngreshin padi. Po të ngreshin padi të gjithë mbi atë vepër penale që është gjykuar një herë, kjo është të luashmënd. Dhe me që më thënë këta spakut, janë duke u marrë me çfarë? Wow. Që është në Instagram, se që është një kështu. Voice of the Caller Right. Yes. Të shi, dështë edhe s'kanë punër, buri dhe otë. Ata s'kanë punë. Një interesitje? Po s'kanë e punë. Vëtëm s'pak përmenit televizor. Se s'pak, ndërsa s'pak, tek sa s'pak, vëtëm s'pak përmenit. Ndërsa s'pak. S'kam pasur, do thonë njëri, mirë, kape, hape. S'kam dosje suksesme, mund ta thuash. Ç'a themer? Jo, tërheq. Ndiqni pak. Autori i veprës penale, në rast se dënohet për të njëjtin fakt penal, nuk mund të rigjykohet dhe të dënohet, përveç se në rastet kur gjykata vendos ndryshe për rishikimin apo të gjithë çështjes. Për këtë arsye, parimi i përcaktuar në nenin 7 kodit procedurës penale dhe në nenin 34 të kushtetutës dhe parimi i përgjithshëm i ndalimit të gjykimit 2 herë për të njëjtin fakt penal, duhet të jetë si një parim i pashkelur nga çdo gjykatë në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht nga arsyet që mund të përdoren dhe pavarësisht nga artificat. Unë e shoh shkelje të hapur të institucioneve të shtetit shqiptar, të prokurorisë shqiptare dhe të gjykatës shqiptare, por edhe gjykata spanjolle ka
ka vendosur në kundërshtim me ligjin, pasi ne kemi një gjë sërish të gjykuar jo vetëm një herë, por e gjykuar dy herë, për arsye sepse në shtetin italian është kërkuar ekstradimi i këtij shtetasi dhe gjykata italiane e ka ndaluar dhe i ka thënë shtetit shqiptar që unë nuk mundet ta ekstradoj për arsye sepse ky shtetas është gjykuar një herë dhe ka vuajtur dënimin në shtetin italian. Pra llogarit me drejtsinë për të njëjtë vepër penale dhe pra llogarit me drejtsinë për atë veprim që ai kishte kryer në mënyrë kundërshtim me ligjin, ai ka dhënë pranë shtetit italian. Dhe me këtë arsye tim gjykata italiane i ka refuzuar ekstradimin këtij shtetasi, por çuditërisht nuk ka vepruar në të njëjtën formë prokuroria dhe gjykata spanjolle e cila e ka ekstraduar. Por këto gabime të gjykatës spanjolle nuk duhet i vazhdonte më tepër gjykata shqiptare, sepse nëse gjykata spanjolle nuk e kishte komplet aktet e dosjes, ndërsa gjykata shqiptare kishte komplet aktet dhe nga aktet e dosjes nuk ka asnjë provë tjetër shtesë që të implikojë shtetasin Gjergj Zefi në një vepër penale. Pra kemi një gjë të gjykuar plotësisht. Cila rësitja e këtij rasti? Gjykata shqiptare duhet të jenë më të vëmendshme, pasi kanë detyrimin të realizojnë drejtësi, pasi jashtë duke u cënuar parimi më themelor i Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut, parimi ne bis in idem. Është një parim që respektohet nga gjithë konventa ose personat që janë pjesë e Bashkimit Evropian. Jam i sigurt që në këtë histori ka një pjesë të vogël sa të qoftë ajo, po që zhurmën e bën sikur janë një 6 milion atje. Edhe më mirë ja bojmë se merreshe me droga ja atje. Jo pra jo. Këtë që e bërë kështu që sa po thekte fjali, këtë e kështu. Më mirë ja bëj... Kujtë më mua? Këtë e kishin në vetja. Një nesër, shto kush nga ne mund përbalat nështë ajo për trafikim droge. Mund përbalat me 1001 akuza i gjëra, apo dënime të vuajtura në një shtetë fqi, për çdo lloj gjëje qofshin, dhe sot përbalesh përsëri nga e para me këtë. Ndërkohë që ke kuptuar që ke bërë një gabim, ke hequr dorë një herë mirë nga ajo gjë dhe vazhdon jetën tënde, sikurse zoti Zefi në rast ca pushime nga 5 ditë në Spanjë. Aha, e than. Ka një fëmijë, ka një punë që ka lënë për gjysmë, sepse është nga 2017 e largët kjo histori mbyllur. Rifilloi jetën me biznes, me gjëra të tij, normale si çdo qytetar. Sot duhet të paguaj kusuret. A do paguaj kusure? Jo. Kam përshtypjen që ne nesër do i paguajmë ca kusure këtij zotërie, duke marrë një dëm shpërblim për lirinë e hequr në mënyrë pa drejtë, për privimin e saj, për mungesën e fitimit munguar në për biznes etj etj etj. Gjërat vogla, miliona eurosh, që ti të paguajmë ne të gjithë bashkë. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Atëherë, në fakt kishim kohë që ishim qorrolepsur nga këto politikat, reformat në arsim dhe jo vetëm, duke mos transmetuar vërtet kushtet, na kanë qorrolepsur. Po. Kushtet e shkollave, mungesa e logjistikës, e kompjuterëve në orën informatikës, e kushteve të banjove. Ngrohja, po pak, ngroja, po, ujë pishëm, po, higjena. Higjena, është të dhësht duar higjena, të kohë. Higjena, me hëtë madhe. Jemi në shkollën Gjergj Vat Martini në Velipoj. Velipoj. Në Velipoj ta marsha. Në breg të detit. Po, është një qëndër rëndësishme Velipoja, kupton? Po. Jo pak biznese, zhvillojnë turizmin atje, pra, çka presupozon që Velipoja është bërë një nga plazhet më të rëndësishme të Shqipërisë, ranor. Po thoja që çka presupozon që ketë të ardhurë taksa e tatime. Po, komuna që është atje, një njësia administrative që i vjen këto bashkia Shkodër, kupton apo jo? Dakor. Ndiqeni pak të shkollë. Në kushte skandaloze, do thotë dikush janë fëmijët e prap. Patjetër që janë fëmijët e prap. Po kujt nga ne në shtëpi fëmia nuk i ka thyer diçka, nuk i ka prishur diçka, nuk i ka dëmtuar diçka. Nuk i justifikoj se janë fëmijë, po janë të pakujdesshëm, patjetër që po. Po, plus është edhe konsumi, margji konsumit i dëmtimit. Gentiani ka një njeriu në ti në? Po, në Tuz. Në Tuz. Malzi, po, në Malzi. Djali dajzimi. Qa punë e bën ai? Ai punon një regulator, një mirëmbajtës i shkollës. Një mirëmbajtës shkollë. Pra, shto shkollë në Tuz, në Malzi. Tuz, Malzi. Ka një mirëmbajtës i cili rrugullon një qels, një brav, një der, rubinetin e ujit. Është atje, është atje gjithkohës. Pa pas nevojë me botender, me hy, me aplikime. Me prokurime, me kujtë diun çfarë oferta.
shatje, shikoj një dorez, një brap që pap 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 me ditator me kaçavite rregulloj. Shikoj një një derë kështu pap. Pak pikim çatije, ku diu çka një katrama pak zip, janë gatshëm sot me kopa. Kjo është puna ti ka 20 vjet që. Pra, ne në klan kemi një këtu. Po. Kudo besë ka? Kudo në për familjet tona kemi numër elektricisti, hidrauliku që shikoj. Edhe muçi do muçi, sigur mbo zhurmë automatik ose s'mbras alvavita, vjen muçi shpejt shpejt. Pra, duhet ta kishte çdo shkollë. Yes. Një person. Yes. Dikur e bëte mësuesi i punës me dru. Ashtu da. Na mësot edhe si përdorës dru kthi e çelçi katavita. Pra ne dimi po vetë. Po kanë gjetur në këtë reformën e arsimit, kanë gjetur një mënyrë që pisët dhe pa kuptim dhe të ndyrë marrin ca lekë nëpërmjet tenderave, rikonstruksioneve të shkollave, më the të fash, bëhet rikonstruksion palestrave, prapë piko palestra e basketbollit dhe voleybollit në katër rrotat. Më pëlqen shumë kjo shpreha. Po ha, po se viti që vjen do restaurohet. Kultura çatia më i minon viti që vjen. Hapi i parë. Kemi mësuar drejt Velipojës, jemi vendosur në oborën e shkollës nënvjeçare Gjergj Vat Martini, pas denoncimit që kemi marrë nga prindrit e nxënësve të kësaj shkolle për kushtet e mirueshme në të cilën është kjo shkollë. Po flasim për lagështirë, për dyer dritare të dëmtuara, për kushte skandaloze në tualetet e nxënësve e në finale dhe për mungesën e një laboratori me kompjutra për të zhvilluar ashtu siç duhet lëndën e informatikës. Si janë kushtet e shkollës? Uf, keq për zotin. Po, lëndën e tikut, e bëni juve? Po, mo, e bëmë mësusin na. Kurrë gjë. Po çfarë mësoni juve? Mësojmë si me lujt, rrim. Do jam të vini ka nga emisioni Stop, kam nevojë që të flas me drejtoren. Po, është mësim, jep drejtorin. Çfarë lëndë jep? Po, unë nuk e di. Se çfarë lëndë, po, drejtori jep edhe mësim. Brenda tualeteve të shkollës nënvjeçare, këtu në Velipoj, disa dyer janë të dëmtuara. Po këtu këtu ke lekave? Pa derë fare. Opa! Shikojeni, sa bukur. Lagështira ka zënë rënjë këtu në këtë shkollë. Drejtoria e mbyllur. Nga klasa e parë deri në klasën e 9 në këtë shkollë janë rreth 140 nxënës dhe 15 mësues. Pas shumë tentativave dhe pasi lajmëruam duhet thënë drejtorinë rajonale të arsimit për Universitar Lezhë, më në fund drejtori i kësaj shkolle doli nga kabineti informatikës që nuk funksionon për të na dhënë disa përgjigje. Çfarë laboratori keni juve këtu? Po. Janë 4 kompjutra të vjetër dhe ato nuk funksionojnë. Po çfarë po bune laboratorë drejtor? Se kam njohur që ato, jo, s'ka problem, unë nuk e di, unë mund të kem pas, nuk e di se më jeftoj kush. E çfarë kishe ti? Të dësoj kush? Jo, nuk. Nuk e dini fare që në shkollë. Nga një mashtrim në tjetrin motor. Si mashtrim? Po. A mund ta shohim pak atë laboratorin aty? Po, si është shkollë? Si është laboratori? Hajde ta shohim pak të lutem. Jo, tani, ju thati ishim në laborator dhe unë kam nevojë që të futem laborator. Çfarë kishe? Çfarë? Duhet të shoh laboratorin. Një autorizim. A shkëmë shohim pak tualetin si sikja? Po, po, do të di kam shkëfuar edhe bashkësi kam di kam ngritur shqetësimin sepse si e ke ngritur? Me çfarë e ke ngritur? Me në mënyrë verbale apo me shkrim? Me shkrim. Kur është kërkesa fundi që ti ke bërë bashkisë për këtë situatë? Kërkesa sa që se janë për në lidhje me dyrt, drejtoret, dyrë aluminit, lagështirën dhe me unë i kam parë këto, drejtor, unë i pash. Okay. Unë doja të shifja, t'ju thoja juve, hajde t'i shofim se me qënë se doni me majtë sekret laboratorin, pra ndaj pash. Sidomos për lagështiren, janë ndërgullu dhe me foto, janë ashtu, kanë ardhë, kanë rëgullu nërështë në pjesë të këto bidenat e gjanë, këto falë vëcenat e gjanë, por shqecimi kryesore është lagështira sepse është ofër nivellit të detit dhe nuk në problem, të kene problem. Kjo është laborator, pjesa laboratorit, si... Që ndo? Po pikon. Pikon qatia? Qatia të raca. Të raca pikon? Po të zonë.
Po kompjuter s'pas ke fare, i pas ke paketur tu. Po janë të prishur pra unë, të një thash, janë të prishur. Jam te për kuriozit, qërë për bëje? Dominika Baraktari vajti, pardon. Si një person që e kanë fëmijën tim në një shkollë publike, jo si ca që e kanë për shkollat për shkrejta private, them higjena është të vësh duar në kokë në Tiranë, nuk po flasë për të vësh duar në kokë, higjena në shkolla. Negativi, çfarë negativi. Higjena njerës, vini me non sapun, vini letra, se pra ndaj paguen të taksa. Më në zëti, më të... Mau... Së se gjithë të tjera për rrethinat e për rrethet e tjera, për këto që janë... Oke, okay. Kjo është një çështje që besoj të gjithë e dimë, të gjithë heshtim për para kësaj gjëje, për çfarë? Po sepse dikush është i punësuar diku, dikush ka një kushuri që është ministri, dikush në qarkullim, dikush në ventilim, dikush në absorbim, dikush në distilim, dikush në sterilizim, këtë unë këto proceset e këto punëra që bëjmë. Bajtëm në bashkinë e Shkodrës. Tashmë fituar rishtës nga Partia Socialiste. Me këtë nuk dua të justifikoj, por është momenti që te iqin dorë pak të në këto qasje e kryetarit ri, një shkres të të zonja atje, një shkres. Që shkres e mi zonjë për hëndë jepi dërmon kalemojve, sepse edhe i vit ka në njoni e maro dhe do i ketë kujtima të shkollin që kishte vetëm era SHMLKR, e kujtion që tjetër, edhe që nuk boni do të kur informatik. Digjeni pak. Përse përket mirëmbajtjes së ndërtesave të institucioneve të arsimit parauniversitar janë bashkitë përgjese. Dhe për këtë arsye ne ndaluam pranë bashkisë së Shkodrës, ku patëm fatin të takoheshim me përgjesin e zyrës së arsimit. Dhe na u tha kjo gjë përse përket shkollës nënvjeçare, Gjergj Vat Martini në Velipoj. Shkolla është në gjendje shumë të keqe, jo vetëm aty është në gjendje të keqe, është në gjendje të keqe, po thuj se në shumë shkolla të qytetit, sidomos në pjesën e rrethinave. Është në gjendje shumë e keqe. Ne ndaluam në Velipoj, a ka ndonjë plan të afërt? Po, aty ka plane sepse janë parashikuar investime që do të ketë. Por ndërhyrjet e shpejtat ne i mbajmë edhe në mënyrën gjatë viteve, sepse aty ka edhe dëmtim edhe gjatë viteve, se pava një vit që ishte rasti një dere të prishur, ne e riparojmë sot, të pallë nivelin e fëmijëve ka herën që janë shumë dhunshëm, e thej nesër prapë ne do të vazhdojmë me ta riparimet në mënyrë të vazhdueshme. Më besoni që një boj nuk e mbulon dëmtimin asaj shkolle? Ja, është më së vërtetë që nuk e mbulon një boj, unë ta thashë se ta thash edhe më përpara. Amortizimi i shkollave nuk është sot, është ndër vite. Është u banën shumë vite që sa shvu dorën e parë këta institucione, por për të pisa zonës Velipojës është parashikuar që do të bëhet nërhyrmje, riparime, rikonstruksion, çdo gjatë që është nevojshme pakten minimalisht, sepse me 5 muaj punë ne nuk mundna me bëhe edhe me të rrëgojmë të gjitha shkollëve, se i ta kanë më përgjithu gjithë. Urojmë që ju ta keni në vëmendje këtë shkollë që ne e kemi prekur dhe e kemi konstatuar nga afër. E teksa teknologjia është bërë pjesë e pandashme se cilit prej nesh, për fat të keq në shkollën nënvjeçare në Velipoj, ora etikut apo informatikës bëhet pa kompjutra. Për këtë arsye ne ndaluam pranë zyrës vendore të arsimit në Shkodër për të kuptuar se pse është lejuar kjo situatë e tillë. E në fakt, nga drejtoresha e kësaj zyre arsimore, Briselda Kadia, na thuaj që kërkesën tonë duhet ta dërgojmë nëpërmjet emailit apo me shkrim pranë institucionet. Sigurisht, nuk i ka bërë përshtypje drejtoreshës, përse duhet na bëj përshtypje neve që drejtoresha në fjalë kërkon shkres zyrtare në një kohë që duhet ta kishte paraprirë këtë problematik dhe të mos flasim për mungesë kompjuterash në përshkolla në vitin 2024. A ka shkollë të tjera kështu? Pa fund. Dhe përfitoj nga rasti Gentian, sepse më shkruajnë shumë prindër, kudo në për Shqipëri që shkolla e fëmijës tonë nuk është e mirë. Na sjell një video. Se për shumë për të ardhmë malci të madhe për xhiruar një shkollë. Mjafton, ajo themi që gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Kudo qofshim, në Librash, në Pogradec, në Prenjas, në Shkodër, në Velipoj, në Korç, në Maliq, në Cerrika, kudo. Numri i telefonit. Video minon video ja kjo shkolla dhe kaq mjafton. Të shih pse duhet ngrihemi ne të vim për xhiruar banjot që janë skandaloze që mund të xhironi ju, e ku dhunë kushtet e tjera. Gjironi vetë në e sidhni. Funksionon, do funksionoj, ma besoni. Natën e mirë dhe përshëndetje. Natën dashur. Shihemi nesër mbrëmë, ha? Po. Nesër është e...
E njëte. E njëte. Thash që iku java. Iku java. Jo, s'ma besove të në. Jo, më përve javët janë bërë si të shkurtra këto kote fundit. E, janë bërë kështu tju. Triti. E atëhere, do t'i qërrohen mire sapet. Oke. Tu ka hum lapsi, goma fletore, e kështu bazove e sapet. Me mënd. Triti. Lonza. Lonza. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.